Gjatë ditës së sotme në spitalin Shef Qendrushi apo Covid-2 ka ndëruar jetë brenda disa orësh nën e bi nga qyteti i Librazhdit. Fillimisht ka ndëruar jetë Safet Eleka, 93 vjeç, dhe pas disa orësh ka ndëruar jetë dhe e bia Vera Hysa, 71 vjeç. Mësohet se kjo e fundit ka qëndruar për disa ditësh e intubuar. Po në këtë spital, ndodhet e shtruar një 28 vjeçare nga Korça, e cila pak ditë më parë ka sjellë në jetë një fëmijë. Për shkak të komplikacioneve nga COVID-19, është sjellë në spitalin Shef Qendrushi dhe ndodhet në reanimacion në gjendje të rëndë shëndetësore. Report Televizion u interesuar për gjendjen e foshnjës dhe mësohet se fëmia i përsalindur ndodhet në gjendje të mirë shëndetësore, ndërsa tamponi i ka rezultuar negativ. Por fatkeqësisht nëna nuk ka mundur që të dalë nga materniteti me bebe në krah, e lumtur për t'u bashkuar familjarëve, por fati donte që të përballej me këtë betejë të vështirë. Kjo nuk është hera e parë që një grua shtatzënë e infektuar me virus sjell në jetë një fëmijë, por probabiliteti i transmetimit të COVID nga nëna tek fëmia është nga 2 deri në 5%.